when you look here at the rock already, one thing I wanted to show you is, you know, this is actually a good model. Kur sheh këtë pjesën e shkëmbit këtu, një nga gjërat që duhet të tregoja është kjo. Është një model mjaft i mirë i asaj çfarë ne po gjejmë. Është e njëjti lloj shkëmbi. Dhe po të mendosh për kusen e Shpiragut, do të flasim pak më vonë, lidhur me këtë mendo ku është kruja dhe librashti. Dhe e gjithë mali i Dajtit. Kaq është mansia e tërë e pushës. Do të afrohemi pak më tutje këtu, Amiti është menaxheri zhvillimor dhe do t'ju shpjegoj pak sa atë çfarë po shihni këtu dhe pse është kaq e komplikuar. Është mjaft kokëport, po po, është mjaft kokëport. Hamid, fjala është për ju. So what you see here, si që tha, jam menaxheri zhvillimor me qendër në Holandë. Ajo çfarë shihni këtu në këtë shkëmb është pak a shumë modeli me të cilin kemi punuar. Për të gjitha këto vite, mund të shihni që ka një pjesë të frakturave që bëhen në shkëmb. Pra, me kalimin e viteve, kjo ka qenë struktura që është bërë. Po ta shohësh këtë shkëmb, ka shumë fraktura, fraktura të vogla, fraktura të mëdha. Ajo çfarë po shohim këtu është mjaft e ngjashme me atë çka kemi 5000 metra nën sipërfaqe. Aty ku po qëndroni ju, po qëndroni mbi një shkëmb të ngjashëm me këtë. Ndaj kur filluam të shponim pusin, e nisëm me 30 inch, kaq mas. Dhe na u desh që të shponim të shkëmb për 2.7 kilometra dhe ky është një shkëmb shumë i fortë për të shpuar. Në raste shpimi shkonte vetëm 2 metra në orë. Po të shihni disa nga këto fraktura vijnë në vit të drejtë, ndërkohë që diku tjetër jo, po të shikoni sipër, kjo është e lakuar dhe nafta qëndron në këto fraktura, frakturat e vogla dhe të mëdha. Frakturat e mëdha janë ato çfarë ne po shpojmë në këtë pus, që është 96000 metra, dhe ndërkohë frakturat e mëdha janë ato nga fluksi është më i madh. Po ndërkohë edhe frakturat e vogla janë shumë të rëndësishme, sepse janë hapësirat që mund të japin mundësi fluksit të gazit dhe naftës. Kur arritëm në pjesën e shkëmbit, pra e shpuam, atëherë arritëm në një gjë pa precedent më parë, që është argjila. Pra vazhduam me shpimet dhe shpuam me sukses 2.2 kilometra. Në 4900 metra në tokë, hasëm sërish një shkëmb të tillë ku në fakt gjendet tesari. E dim që nafta është aty, por duhet të sigurojmë rrjedhën e vetë. Ajo çfarë kemi bërë është që kemi parë vende të ndryshme në Shqipëri për të përdorur edhe ekspertizën tonë ndërkombëtare për parë se ku qëndron nafta, si do të sigurohet fluksi. Kjo është ajo se si ne shpojmë. Pra, shihni që kjo shenja e zezë këtu është nafta. Kur ne shpojmë dhe kur nisim të prodhojmë apo të testojmë, nafta duhet të rrjedhë të paktën gjysmë kilometra larg nga zona e shpimit. Dhe kjo të regon vendin ku ne po shpojmë në rezervuar, e kemi siguruar rezervuarin, si që përmendi dhe Marko në fillim. Tashmë do të fillojmë të shpojmë brima, kjo është faza tjetër e operacionit, dhe duhet të mbledhin sa dhëna që na ndihmojmë. Këtu sfida është sfida më e madhe, aty ku rrjedh nafta. Me këtë lloj shkëmbi mund ta vizualizosh nën 5000 metra është edhe më në presion. Pra këto frakturat janë edhe më të ngjeshura me njëra tjetrën dhe e bën të vështirë rrjedhjen e apo fluksin e gazit dhe naftës. Ndaj ne hymë me pajisje tona të cilat shpojnë gropsta dhe që na lejojnë të testojmë pusin për të na thënë se çfarë kemi prodhuar, nëse mund ta zhvillojmë edhe më tepër.